Prej prej Llapit atje, ai shkon me drogë. I ka dhonë drogë çikës, edhe boll dhe muneke, merre me men në gypek të kerrit e, e, e ka shti. Ai mrena, ai në gypek të kerrit në dimën. Tash i pej mërzies, diq edhe, edhe shoqja, pej mërzies sojna, si e çoi çikën, tash i diq edhe, edhe djali. Djali nuk e, nuk, nuk e ka pas jo djek. Ai është shku përpara djalit. Përpara djalit është shku, po vallai. Tamon i bëjshim detyrë këtu, kush e u fshishin. Qashtu. Ja, ja, shoqja thot, du me dalë me, me, me shetit pak, du me dalë në atë du me dalë. Ky në, në, nështë pak, nuk e len me dalë. E, tash edhe ky, edhe djali, një në nështë e të në qik pak, ma, ma, ma e dokshme, ma e dyqyr, edhe, thot, edhe unë edhe kom gjetë edhe një. Baca, po më kallzon për fillim kur je ko fëmijë, qysh u kon jeta atëherë? Jeta po të kallzoj, jeta u kon, nuk kemi pas fukarallëk në tenë s'kejt. Po. E, e, dyta luftë botnore që bo, shkrum kejt. As kemi pas shpija të mira, do, do qelie e kon me drasa, hamara, kush qysh, qysh mujshëm. Vesh s'kemi pas, qashtu Amerika na ka nimu, na çojke tomël, vorë, për shita për atje, po po. E këtu kemi pas një farë këshillit të katunit, ai ai na i dojke, tash i renë në, nëpër shpija që tu. E në shkollë e jemi konë, po do pa qonë tash, na u lashë, na u lashë librat pe bezit. Ta marrë shkeshëm në shkolla, u lashin me, me libra, i kemi po do farë tablash, do tabla zeza, ka se qëshë E do, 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 sikur, di që sikur lapsa, po jo laps, po në qato tabla u duke me, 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 me shkru. Tamon i bëjshim detyrë këtu, kush e u fshishin. Qashtu, jetë e S'keni pas fletore, a? Jetë e vështirë, po shkollën fillore këtu. E tani se kur shkuam Prishtinë me hinë punë, atje lypshin të vjeçarën. E, u, tash për të vjeçarë u shkruhu tash nota, ja, në, për në, me, me kry notën. E si t'ishe për punë, shkojsha notën, atje me ka dy orë, e pse shë pak ma, ma mirë, ma, ma qetë, ma, sa që tash i hinë edhe në punë në spital, e kum losur për për vetash, gjakut, që kanë dhjetë gjakun për venëve, që të i kum punu unë vetë, te 2006, 2006 më donë pension. E kur je ko fëmijë, sa anëtar keni jetu në shtëpi atëherë? A, shtëpia këtu jemi konë 30, 30 anëtar. E qysh keni jetu atëherë? Atëherë, po të kallzoj, atëherë kemi jetu gjithë qysh. Grun, grun, grunije nuk u bajshin. Edhe me, me bukë s'ka mbajt. E s'ka mujt. E tash i nona tona që të të në rritë, të në... S'kemi pas po ka pasha zotin, po. E jeta që të shkoj, shkoj që si pa jeta, mos vetë të pasha E tash ça po menon për a u kon ma mirë atëherë rinia, a tash që i pe jo, të atë mirë? Atëherë po të kallzoj, atëherë u kon shumë ma mirë. Po. Pse njerëzit e kon të vetë, mes vetit. Një dasëm, një zjarrfet, një diçka, shkojshëm në, në sot e kemi të Halitit, se Halit thonë, të Halitit kemi me shku me prashit, me korë, pe meje shkojshim në qëtë vend, u të bëjshëm. E tash jo, valla, tash e sa ki pare, E pse tash po menon që s'pe respektojnë që është një një tjetër? E, valla, e respektimi kon për para ma i mirë. 99% ma i mirë kon. Mhm. Njerëzit janë marrë vesh mes vetit, nuk ka pas telashe, nuk ka pas vrasje mes vetit, ata që për ditë po, po vrahen. E pse po vrahen tash për ditë kështu? E, sa, nuk e di, kjo u hinë droga për pas. Droga u hinë në të nëndë. Edhe me, me qatë drogë, sa po shkojnë në kafe, po mu në femna në po poshtë në, në, rinia në pyetje shumë rrezikshme. Që tash për që tash. A për po jo, janë bo data, po femnës janë konë açik. Peu, a burrë janë konë nuk açik. Edhe konë i mbrojt, për me kontrollu. Këtu gratë shkojke, këtu mos po shkon kush këtu gratë atje, pak ma mirë, ma, ma rahat, ma, ma, ma qetë se puna. Edhe tash, edhe tash jo, tash po, po shkojnë në restoran, po deshen, po veshen, nësi burra, nësi hauka që po shihen, Vallaja që pak ma, ma, unë po, që, mu s'po më pëlqen që, po çka do të mund ma, ma, ma të tjerë, një të din që mund, e, veç ne për ne o shumë, o hi tash, as guxon me, me rreh fëmin, as guxon me, me rreh gruan, se dhe, kjo që kjo ligji tash i kanë pru këta evropian, sa kanë pru ligji, se s'guxon me prek fëmin, mësoj e nuk mësoj, s'guxon me rreh. Mësuesi s'guxon me rreh. As gru? Jo, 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 as gruan, as, jo, jo. E që kjo, përpara, u duke me, me pe thupën në mal, e me elmu mirë, e me e qu mësuesit, me thupë se me, me më rreh. Që ti duhet në bon këtu, bon me, bon me, të që dhe gjoku. A ju kanë rreh juve najherë ashtu? E, vallai, drejtën me thonë, janë konë të mësusa të vështirë janë konë. Po. Si pasha zotin që, ku të jepke, ku të jepke, që të një, që të për, për me mësu. Pasha zotin nëse, e mësove mirë, nëse mësove, pasha zotin e, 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 të refuzojke, e të rrehke, e të ngreke vesh, e të bëjke gjithë helaq. Kur veshë te shpia, edhe prini të rrehke. Po. Pse s'ke mësu? E tash? Po duke më shku me, me gjonë, me ujë gjonë atje. Ba di ho, ba, e ato librat, do e mushim i ble, do s'mushim i ble hiq, se s'kish, s'kish pare, se janë konë qek, moshët janë konë këtu. Mm -hmm. E, kur, sa konë marshalli, se di ai keni po, zonë, po. e, sa konë ai i qiti, i qiti jashtë, i qiti me Gjermani ka luftuaj, mm -hmm. me Gjermani. Po, mas nomi qysh politika, se i qiti njerëzit, hajde, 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 shku në Gjermani, i zeshe do shpia, kanë maru shpia, kanë maru mobilje, kanë maru, besa ku kush mund e fabrika, kanë maru e kanë qele, këtë ndryshe, a po po e ma ndryshe, ose veç, veç me trakop, e me shosi, mhm. se s'ka pas, kur gjë heq e, do gardhiqe i në konë të tjera, I mojshe do gjo, vike u ku pe mori dhe u e u rrëfje me mena gjithë ka pesë gjashtë sopa që kapke, ti ai po kemi hungër. Po veç në pyetje aty i gjerke edhe ato copshin. E, e tash jo, tash i kanë më shtollët e mira, bujqësia ka mri, po në një nivelin e mirë ka mri, po bëhet bereqeti, po bereqetin për shkak e sen, po s'ka jetë, jetë mirë, nuk ka, nuk ka jetë mirë. Edhe po s'mon njerëzit por, po. e ka kop, s'ki, si i riu, si, si i moqë, pa i loqe nuk, nuk, nuk mon. Ja, Tash që e ke kry 8 vjeçaren, a? tani a e ke vazhdu shkollën masanej? Po, po, ato shkollën e kom vazhdu, e mora që 8 vjeçaren, po. edhe 4 vjet i mora atje, kosa këtu, me pranun, e me që të 8 vjeçare, jo hinë që në punë, se s'musha me hinë punë. Sa vjeç je martu? A? Kur je martu? E, po me, me, jam martu në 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 gjy, me... Sa vjeç je konë atëherë, të kujtohet? Atëherë, po të kallzoj, atëherë jam konë 29 vjeç. Kur jam Qysh e gjete grun atëherë? A? Qysh e gjete? Konë ato? Po. Jo, valla, ato kom gjetë me një farë portiri, ka rrikin dire, e konë, e konë jaran me, me, me atë mixhën tem, mixha jem, o në Ulqin ka marrë. Apo do me hi në punë, o konë në deti, po. e u kthy atje në këtë në Mal Zi. Po. E, e tha, unë isha se me, me punë, një 30 punëtorë me konë, apo do me ardhë me, me hi në punë në Prishtinë, thash po bre, pasha zotin edhe në Prishtinë atje, thash ai, portiri, sa, sa e kalojsha, më ka zamëri, a, a pengu të dikon, a diçka, diçka, edhe më ke fa, tha, i kom nalë një ditë, tha, E bon kabull, tha, çikën e motrës teme, me, me ta qitë. Thash, kabull e makbull, po që jo. Ti pa e po hiq? A? Jo, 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 jo me po hiq, jo. Çfarë, unë në, në, në të moshme. Edhe, as te jatë në se është se s'e kom po. A, se po po e kanë morë qërë. Po. E, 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 s'ka një, gjithqysh. Po, po, janë ma shumë njerëzit. E, jo, në, jo, as në, po, ka deshtë zoti. E ti kur hine, a të pëlqej gruaja kur e pe? A? A të pëlqej gruaja kur e pe për herë Po, të parë? po, jo, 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 tash gjithë u pëlqyem, gjithë e bashkum, e, e vazhdum jetën, e njëri tjetër, e mas, mas, mas 10 vjetë, e, ajo e kom pas sheficën në Zagrebit. Po. Ajo si është në Banacore. Ajo tha, po kom qef ma, a pelen tha fëmijë se dy, qi ke djali pata, tha ta pranojmë, tha, Ta pranojmë tha gruan tha në punë. Thash hani bre, e bona gjithë me, me, me shoqen, hani bre, për me rritë fëmijën, për me dhënë fuqi, me mu shkollu, azin, për po. që ta. E deshti zoti e pranoj, ajo tash e, e vazhdum, me, me shku, me, me bo fëmijë shumë, jo, e, të ta qike djali, po ta, edhe thasha i bili i shkolloj që ta, po, po. nuk patën fat ata, nuk patën fat, vallai jo. Pasha zotin nuk e di. Po. E çka u bo me çikën e djalin? A? Çka u bo me çikën edhe djalin tënd? A, ato po të kallzoj. Çika, Qika, me qato që të ka zohë, me qaj prej prej Llapit atje, ai shkon me drogë. I ka dhonë drogë qikës, edhe boll dhe muneke, merre me men në göbek të kerrit e, e, e ka shti. Ai mrena, ai në göbek të kerrit n'dimën. Po. Ha. Ku më ka kallzu met më ka lonë. Thash bre, ti tha, pe veti djalin, thash, a djalë bre, e vras bre. Tha, bo, po, po, ai e hetoj. Si një pakicë, une, tha ty, ty të mysin, ty, ty shkon hapë, mu mysin krejt. Tha, po le, tha, se në, në, në të shkon, tha, mu, tha, se më e bo. Mas dy vjetë, ditë, tha, ai, shkoj, e qashtu. E u mërzite kur vdiq qika në atë gjendje ashtu? A? A, a u mërzite kur nive për qikën që... Po, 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 që mos u mërzit, bre, evlad, bre, evlad, evlad, pasha zotin, po, po. Tash i pe mërzijet, diq edhe, edhe shoqja, pe mërzijet sojna, si e qoj qikën, tash i diq edhe, edhe djali, djali nuk e, në, nuk e ka pas jo djek. Ajo është shku përpara djalit, përpara djalit është shku, po, vallai. 2006, 2007 në djek, O i ngrati është shku Brahim Rugovën ku e kanë vorros në alë. O ka prit në rend te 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 u kry krejt reni të sa e ka mri te vorri. Babi më konë të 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 Brahim Rugova në vorrim. Edhe më ka dhe, mas 2007 shkoi edhe ai. Në 2007 më dek edhe Rugova. Prej mërzisë diç, a? Po, po. Shkoi valla, po ti, sa një shi. Hajde vazhdum jetën, sa se mole në rrë banesën, Pe asaj banesës nuk pa nuk pa palceshin në hypke çmimin. Hajde na, hajde na tonë, hajde kënena. Mos valla jetë vështirë kom pas, dikur. Ajo re, resi tha, ma si punë tua jeta o përpara. Jo tha du më bo kurboni tyne, du mi rujt. Pasha dhe familja e mirë, e rujt, e re unë vetë ajo, 37 vjet me të ajo. Me dy fëmijë, a? Po, me, me, me tre fëmijë. Djalin edhe dy, dy vajza. E tash kjo mesa lun për Istog. Ka lujt për Prishtinë të tash, hendboll. Po. E tash po lun për Istog. Tash ka, e ka gjetë një djalë, o, o feju me to, e të morë, e, në të 14 e, Po. martuar. Po, po, po. A, a pe ki zor me, me jetu vetë, the që të ka dek gruaja? Po i vallai këtu po më ndihmojnë edhe kushërit vallai bre, se me me një penzinë 180 euro po merr penzinë. Mm -hmm. 60 euro po më shkojnë për ilaçe. Po. Ilaçe, jo mjeku, jo taksi, se pe Istogu ku ja larg 15 km, në 15, në 30, e pe hypin që taksi pe hypin çmimin, mm. mos vetë hiç, pasha zotin po. E, nuk e di. E qysh e nis ditën ti masi vet? Kush ta bën bukën, qysh çohesh? A, jo, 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 bukën, bukën po s'ka bukën e blej. Po. E blej një stog e bi këtu, e këtu zien ato fasol zi, zi vetë aty qes, kumpir si dimi zi, e këtu boreke që po po shkoj marr thonë një stog, po. të thonë në purë aty, e po i kështë për kaptjall. Pra që të jo, jo zi fasol, jo zi kumpira, E vetëm, vetëm. A pe ki zor apo mërzitesh? Po e valla e më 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 mërzit po. Më mërzit po se po me ai dimrit po shkoj atje në Fushë Kosovë e, e kam lënë atë vetë banesën, mm. Paris. Po. E ku ku nin ka ku rres, se e kam lënë banesën atje në Res, edhe kisha i, i të bun po se ma, ma marrun se pa shtëpi se tu. E verës po vinë që ka pak. Po vinë familje këtu po vinë, po vinë ka pak. Po si vetë s'kanë mujtë me, me se zonë, edhe ajo me fakultet është ajo qika e modhe. Po. Vajza e modhe. E një qika tri përvrinë me ka me zonë me, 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 me morë fakultetin. E qashtu. Djali, ai është e ka kry për mjek, punon në burg, mm -hmm. të burgos atje. Po. Jep mjekësia, jep i qyr, smutet, nuk e di, bës. Është mirë, familje mirë, jonë edhe ata. Familje mirë, jonë edhe ata. Qyre rinia, Unë jam i kënaqur se unë po rri në Fushë Kosovë. Po. Një tre muaj ditë, veç pasha Zotin ma fort vinë ata në xhami, të rit, e në xhami e respektojnë, edhe edhe në xhami vinë, edhe shkollën po, veç pasha Zotin rinia apet, a përpara jo, përpara gjithë kënë bjeshkë, as se kështë kesh xhamin, jo, veç pleq, po. A jo, valla, sa të rit, po, pe shkollë deri e vjen në xhami. Po, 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 me qëndër në në shpinë, vjen në xhami, po, po, po. A po gëzohesh kur po i sheh ashtu? Vallai, unë po gëzohna, po, pa, se edhe vetë, edhe vetë jam fetar. Po. E, vetë jam ku po i shoh, bravo qoftë, bravo qoftë, pasha Zotin, po. A. Besa edhe për ninojnë, edhe ninimin për bojnë, po po, jo, që që, që që ky si ke kjo, edhe ky ka ninu, Po. ata edhe tre vëllani, edhe ata kanë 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 ninu, që xhamin ku e kemi që që. Tani kemi shkolla, xhamia, këtu, pasha zotë, ajo shkollën e mesme në Istog, e ky, tash pe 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 Istogës mund të shkon në Prishtinë, atje më regjistru, fakultetin, të li shkollë, e po. Edhe tash përpara kemi ecë kom, Mhm. kom i kemi ecë, tash me telefon për, për, për Amerikën e merë, Amerikën e merë. A përpara do me, me, me pagu, qaj kur gjithke, kur kish dek, nëse bo zoti, atje do me pagu, ose me kosit të ditën lume, për më shku me ta thirë, ose me marrë robin, me ta pru të shtëpia, ose me, me, me bin me pru të shtëpia, për ndjekje, për dasën, për këtë. A tash jo, me telefon e thirë rëmë, këtë. Tash ma mirë, a? Ta, jo, që tash, që tash me që tash telefona, po, veç edhe këtë telefon nuk, nuk mund me përdor për, për gjithçka. Po. Se, po vjen puna, hajde, i thë djali, qika, hajde se se, se kom nonën, se kom babën, hajde. Edhe djali thë, edhe unë se kom babën, nonën, hajde, unë, unë, që që po, po, po vjen puna keq, vallai keq po vjen puna. E kojshia shen, kojshia e shen në banesë, e shen ku vjen, e shen, e shen ku del me djali. Tash i, i kallzon, i kallzon babës e nonës e që tash nervozohet baba. Hin, hin, ajo gruaja, baba ki për që sa asi babë, babë cikës, pse po më ngëro cikë, pse keqja puna e së nona, e së nona. Po nuk po dojmë me një, me, me gjë, po jo, ja. Jo, vallai, me bas, jo. U bo shtirë. Çka sa shumë se u bo shtirë për edhe për nonën e për babë. Po vjen puna të, të do, të gjatru, të në tonë, po, ta s'po di.